Приятный вечер. Përshëndetje, shikues të nderuar me emisionin Provita siç po vëreni, pas një kohe për mua mjaft të gjatë, pothuajse 3 muaj, sërish jemi drejt për drejt pra në studion e Provitës. Sonte, si edhe 3 muaj më parë, do flasim sërish për gjendjen momentale me COVID-19, por kësaj radhe në studio kemi doktor Bujar Osmanin, me cilin do flasim për gjendjen momentale, por gjithsesi edhe normal se në aspekt të një koordinatori të shtabeve të krizeve të komunave. Pra, doktor Osmani, fillimisht mirë se erdhe në Provita, moti kohës keni qenë, keni aktivitete mjaft shumë, por ja që sërish të erdhët këtu në Provita për të na informuar dhe për të na dhënë ca përgjigje rreth gjendjes momentale me COVID-19. Numri ende është i madh, doktor. Pas një pauze, pas një stabilizimi, sërish disi filloi numri të rritet, kemi numër të madhe dhe të viktimave me COVID-19, e me qenë se jeni në këtë post, ku jeni koordinator apo jo, një barë, një aftë madhe, bje dhe mbiu, që të na jepni përgjigje apo jo, se qëfar në të vërtet pëndodhë? Po kështu, faleminderit njerë për ftesën, për mundësin që t'jem sot këtu bashkë me ju dhe t'flasim për këtë temë, për cilën ndoshta në momentet qytetarët ndjejnë se janë lodhur duke ndëgjuar informacione, po mendoj që janë të rëndësishme për të mbajtur ende vëmendjen e qytetarëve për shkak se virusin e kemi këtu. Unë dua fillimisht shpreh ngushëllimet e mia mbi 160 familjeve të cilët humbën të dashurit e tyre gjatë kësaj pandemie, por gjithashtu edhe të falenderoj ose të përshëndes punën e mjekëve dhe punëtorëve shëndetësor të cilët ja 3 muaj me radhë pa ndërprerje po luftojnë për çdo jetë, për shëndetin e secilit prej nesh. Çfarë po ndodh? Unë zakonisht them që për të verifikuar saktë se çfarë po ndodh, ju duhet të bëni një analizë shkencore. Gjithmonë në shkencë është ekziston teoria e kauzalitetit, ku shkaku duhet të futet në korelacion me pasojën dhe ku është momenti që kjo valë e dytë rikthye këtu, ka spekulime të ndryshme. Tani edhe me elemente subjektive, se cili bën interpretimin e vetë se çka ishte arsyeja që pas një periudhe të një qetësimi relativ, kur vlerësuam po se e kaluam ne këtë fazë të parë, kemi një rikthim të pandemisë ose të virusit, unë mendoj që do bëhen ato analiza, do verifikohet sakt, përshtypja ime është se është një set i arsyeve, të cilet kanë kontribuar dherin këtu, po pavarësisht mendoj që tani jemi në fazë ku se cili duhet të mbron atë që them regullisht, të mbron shpinë e vetë, të mbron familjen e vetë dhe vetë vetën. Në fillim, kur virusi ende nuk ishte në Maqedoninë e Veriut, masat ishin normalisht për të bllokuar pikat kufitore që mos ta importojnë brenda. Pastaj, kur ishte vetëm në një komunë në Dibër, vendosëm karantinën e Dibërës 30 ditë për ta lokalizuar atje. Dhe ashtu si ishte për hape i komunë për komunën e mirnim masa. Dikur morëm edhe masa kolektive në nivel kombëtar, orën policore, kufizimet e ndryshme e kështu me radhë. Tani mendoj kur virusi veç më është në çdo lagje tonë, në çdo qytet tonë. Veç më është përhapur gjithandej, mendoj që asnjë masë kolektive më nuk mund të bën punën e vet. Tani e vetmja mënyrë për të ndalur këtë virus, të bën dëm në shtëpitë tona, është ne t'i vendosim barierë mos kalon pragun e derës. E ajo është shumë kollaj relativisht për shkak se ka njerëz të cilët edhe nuk mund t'i respektojnë masat për shkak vendeve të punës ose për arsye tjera. Mirë po, në përgjësi janë masat lehta të mbrojtjes. Është distanca fizike, është mbajtja e maskave, sa do që nënshmohet, e di që është e pruar, por unë shoh që njerëzit nuk mbajnë maska përsëri, që është pak e kuptueshme. Unë duhet të tregoj një fakt.
ka një analizë e cila thot arsyeja se pse Kina, që ishte burimi I pandemisë, e kaloi aq kollaj me aq numër relativisht të vogël të të vdekurve vizavi popullatës mbi 1 miliard të Kinës, në krahasim me vende tjera është vetëm për shkak kulturës së mbajtjes së maskave, që në Kinë është e natyrshme. Për shkak se ata kishin disa epizoda të pandemive të ndryshme dhe atje mbajt edhe pak edhe për shkak ndotjes së ajrit, maska është pjesë e jetës normale të njerëzve. Dhe thuhet se ky ka qenë dallimi pse në Kinë ishte numri u kontrollua aq shpejt, kurse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës doli nga kontrolla mbajtja e maskave. Dhe po e potencoi edhe një herë. Domethënë janë këto masa, mbajtja e maskave, distanca fizike dhe higjiena personale. Domethënë un jam I bindur se tani në këtë fazë duhet më të kemi çështje të mikrotargetimit. Çka do thotë kjo? Që do thotë se nuk duhet tani më nuk jemi në pozit kur me masat përgjithshme duhet t'i mbrojmë gjithë, po duhet fillimisht t'i targetojmë, t'i mbrojmë ata të cilët më janë më fragjil. Atër si po I gjeni ata, apo I gjeni valë, doktor, ju lutem, nga se jo të gjithë që nuk kanë mbajtë maska, do me thënë janë infektuar, për kundra zi kemi personat të cilët edhe për kundër fakti që izvatojnë gjitha rekomandime, doktor, ata po preken, ose po janë viktimë, Sigurisht, shifni. Diçka nuk po shkon këtu. Shifni, rastet veçanta gjithmonë ju mund të gjeni. Po edhe mjekët, doktor, ju lutem, mjekët mbajnë maska, po prekën. Flas për numrin e përgjithshëm. Edhe te mjekët ka një informacion për shembull se në një spital këtu në vend, në jashtë Shkupit, infektimi I mjekëve nuk është bërë gjatë momentit kontaktit me pacientët, po gjatë pauzave kur normalisht janë grumbulluar mjekët dhe kanë hjekur uniformat e tyre. Që do thotë se përsëri është ndodh një moment I thyrjes barierës që virusit penetron të ju. Nuk mundet, virusi nuk ka këmbë për të ecur mbi maskën tuaj. Ai duhet gjenë një mënyrë, një çësje, një moment kur ju nuk keni vëmendje, kur ju liroheni edhe atëherë të gjenë rrugën deri te trakti juaj respirator. Por ajo çfarë po flas për momentin është për masat përgjithshme të cilët do mbrojnë pandeminë në një pjesë më të madhe të popullatës. Dhe po potencoj edhe një herë se tani është koha kur secili duhet mbron vetveten dhe familjen e vet, që do kupton ngritjen e vetdijes njerëzve nga për mbrojtje dhe mikrotargetimi ose targetimi I atyre të lënduarve. Mua sot një mik më pyeti se çka duhet bëjmë. Unë thash dy parime si pas meje janë të rëndësishme. Në një, të trajtoni se cilin si kur është infektuar dhe si kur ju jeni të infektuar. Në më thëmë pavarësi çdo mëngjes që dilni nga shtëpia, se cilin që e takoni, duhet ta trajtoni si kur ai është infektuar ose si kur ju jeni infektuar. Të mbrojmë njëri tjetrin, do një thoni, po? E para, dhe e dyta, të mbrojmë më të moshuarit që I kemi në familje edhe ata të cilët janë me smundje kronike. Normalisht se të mbrohet se cili, por para se gjithash, në përshkak se jeta duhet të vazhdojnë, nuk mund ndalemi gjithë, ndalim lëvizjet tona. Mirë po, të mbrojmë ata të cilët janë në një mënyrë më të nështruar, më lehti nështrohen virusit. Ashtu që besoj që kjo do zgjatë kjo situatë pak më gjatë, ndoshta jo me këtë hovë, mirë po sigurisht se virusi nuk do zhduket mrenda natës, andaj nevoja për të krijuar një kulturë të re, të komunikimit me njerëzit, të sjelljes, të jetës, veç më po na imponohet. Dhe nga dalë, sa më herët I adaptohemi asaj mënyre të jetës, aq më lehtë do ta bëhet. Kthehemi pak në retrospektivë, zoti Osmani, është e vërtetë se tani më veç e kemi të qartë dhe po dëgjojmë maska, madje kemi edhe fëmijë të cilët I shohim rrugëve se sa I mbajnë në mënyrë adekuate, atë nuk e dim, por megjithatë po mbahen deri diku maskat jo nga të gjithë. Po të kthehemi në retrospektivë pas asaj që ndodhi, domethënë u pushuam, u liruam, gjithçka pastaj sërish u përsërit, ju po thoni është vala e dytë, mendimi im është ndoshta është një vazhdimsi e valës së parë, apo si nuk e dim, ende dhe për hir të shikuesve ju lutem, nuk keni qenë provita me vite të rështë, ndoshta edhe faji im, po ja që ju po merreni njërën anë, domethënë me politikun, zakonisht preferoj mjek të kam në studio. Në këtë kontekst, zoti Osmani, domethënë ku bë gabimi, ku lëshua? Nga njëra anë kemi disa rekomandime të komisionit apo jo për smundjen gjithse pranë Ministrisë së Shëndetësisë, nga ana tjetër ju jeni aty koordinator bashkë me
në një mënyrë qeverinë, nga se ata japin supozime, propozime, nga se edhe ju, nëse nuk gaboj dy herë, nuk i dëgjuat, nuk i... Pse? Themi me festat, filloj me festat. A është ajo pasoj? Në 99%... A e kemi tani pasoj nga ora policore? Në 99% rasteve janë respektuar rekomandimet e komisionit edhe atëherë kur kemi pasur dilema në qeveri se sa janë efektive. Për shembull, kishte atëherë propozimi për orë policore nga ora 4, nga ora 5, nga ora 9. Mua si mjek më dukeshin të palogjikshëm. Pse? Virusi do ndalet gjatë ditës, pastaj do përhapet natën, po ato ishin balansime që edhe komisioni i kishte parasysh se njerëzit ju nuk mund t'i ndalni nga puna, po duhet t'i kufizoni pasit të kthehen nga puna. Në dhe në 99%, në një rast, vetëm në dy raste në fakt, nuk i kemi pranuar, si qeveri, rekomandimet. Një ka qenë ora policore tani, para disa ditve, nga ora... Pjesa dërmuse iku në orë në sluka, po jo? Jo, nga ora 10 e mbrëmjes kishte një rekomandim nga e hënat, këtë orë policore, jo, edhe për festën e Bajramit 3 orë nuk është... Në fakt, për festën e Bajramit vetëm një orë, kurse 2 orë tjera kanë qenë për festën e Shën Qirilit dhe Metodit, ka qenë kërkesë e tyre, kurse për festën e Bajramit ka qenë nga ora 5 deri në orën 6, vetëm kërkesa e njerëzve, kurse tjetra ka qenë për shkak festës fetore. A mendoni se këto dy... Unë nuk mendoj, pse nuk mendoj? Për shkak se... Janë disi si... Jo, jo. Arsye pse ndodhi sërish kjo? Pse nuk mendoj ashtu? Ju lutem na sharroni. Për shkak se nuk ndodh infektimi nëse ju i respektoni masat dhe jeni të kujdesshëm. Njerëzit nuk shkojnë në për xhami të bëjnë ahengja atje. Edhe mos të respektojnë. Njerëzit zakonisht në për objekte fetare janë të disiplinuar, janë të kujdesshëm, respektojnë protokollet. Në 99% rasteve, infektimi ndodh në për grupime sociale. Dhe këtu nuk kam dilem. Pak ndodh në supermarket, pak ndodh gjatë levizjes në rrugë, pak ndodh në për momente tjera. Në 99% për shkak se shkenca tregon se duhet kohë e kontaktit, duhet keni një periudhë më të gjatë kontaktit dhe duhet sasi e mjaftueshme e virusit për të inokuluar të ju dhe për të ju infektuar. Në thonë, një takim i rastësishëm me dikë që është pozitiv, mund mos të ketë mjaftueshëm sasi të virusit që ju të infektojnë. Mirë po, me një drek, në një dark, në një kafe bashkë me dikë që është pozitiv, mundësia është 90% ju të infektojnë. Edhe unë kam postuar në rjetët sociale disa herë një video e cila të regon me njërë fluorescente se sa shpejt, mbrenda 30 minutave, në një darkë të përbashkët, shpërndohet virusi. Prandaj, nuk duhet të hipim qof njerëzve se ato 30 minuta që pas kanë shkuar në xhami për Bajram, aty pas ka qenë burimi. Jo, ju garantoj edhe si mjek, se nuk ka qenë ai burimi. Burimi është te grupimet sociale dhe mos respektimi i masave. Andaj, gjithmonë ku ka masa të respektuara, po qoftë edhe në tregje, edhe në supermarkete, edhe kudo, mundësia për të infektuar është e vogël. Si po e sharoni numrin e madh të rasteve në komunat, si që është Qairi, komuna Likovës? Shivni, unë thash... Ju lutem na e sharoni, se e dini se edhe shumë mica po i bje në qafë këtyne qytetarëve, tani i zbatojnë, nuk i zbatojnë rekomandimet, ne nuk jemi policitemi aty, po... Ka disa arsye, edhe pse stigmatizimi, etnizimi nuk ka qeni drejt, për shkak se... Kishim një periudhë ku komuna e Kumanovës ishte vatër, dhe atje nuk ishin kryesisht shqiptarë. Mande kemi edhe shtipin e shumë komunat. Po kishim një periudhë shtipin, po pastaj kishim Teto, Likovën, Qairin e kështu merat. Dhe nuk mund të ndojmë ne në baza etnike, dhe është thjeshtë jo racionalet me ndoni se virusi mund të bënë diferencime të tila. Mirë po, ka komuna të cilet për arsye të ndryshme janë më të përshtatshme për të përhapur. Për shembull, në një, komuna e Qairit, unë e kam theksuar, është komuna më e dendur në Europë. Nuk ka komunë më dendur. Komunë në të cilën në 1 km katror jetojnë rreth 20.000 banor. 1 km katror. Ose në 3.5 km katror që është tërë komuna e Qairit, jetojnë rreth 70.000 banor. 67.000 banor. Në një. Në dy, po, është e vërtet që në familje tona jetojnë bashkë. Ma te për familje në një, mund kemi në një kulm, në një obor, apo jo? Në një kulm, në një obor, ku mundësia për izolim është shumë e fështirë. Shkollaj, ata që janë në banes, jetojnë vetë, 4 vetë në familje, mund të izolohen. Po ata që janë
tre familje, jetojnë me një obor e kanë shumë vështirë. Prandaj ka disa specifika që nuk kanë të bëjnë me njerëzit, po me mënyrën se si banojnë ata dhe si jetojnë. Dhe tani pasi keni gjetur mënyrën. Dhe e treta, normalisht unë që e kam theksuar me kohë, është lajmet e rreme dhe këtu unë kam akuzuar edhe qeverinë dhe vetveten dhe institucionet se nuk bëm atë sa duhet për t'i luftuar lajmet e rreme në kohë pandemisë. Ne me lajme rreme unë si politikan ballafaqohem prej kur mirem me politikë. Edhe disi me kohë kemi filluar të bëhemi imun. Edhe kur filluan lajmet e rreme edhe për pandeminë, ashtu i morëm edhe ne jemi mësuar ne në politikë të gënjejnë çdo ditë për ne, ndoshta edhe me virusin, po te virusi ndodhi ndryshe. Njerëzit ndoshta ka bërë lajmet e rreme dëm politik, po ajo është vërejtë, se është vërejtë, nuk ka qenë me rrezik për shëndetin. Nuk ka qenë me rrezik për jetën dhe për shëndetin. Këtu u vërejtë se lajmet e rreme kanë shkaktuan një situatë ku 25% e shqiptarëve të mendojnë se nuk ekziston virus, ose 40% e qytetarëve të Maqedonisë të mendojnë se virusi është krijuar në laborator. Domethënë, pa asnjë informat, pa asnjë verifikim shkencor, vetëm për shkak lajmeve të rreme. Që në momente, besoni, fillova të mendoj se është kjo pjesë e një lufte speciale e cila i dedikohet një komuniteti me qëllim të krijimit edhe ndonjë destabilizimi tjetër, po sigurisht edhe papërgjegjësia e dikujt që përcjelli ashtu lajme të rreme, dhe unë mendoj që këtu qeveria duhet më në mënyrë më agresive të reagon. Në rregull, në politik do i durojmë. Jemi mësuar me lajmet e rreme, por sa i takon shëndetit, çdo lajm i rrem duhet të sankcionohet në mënyrën më të ashpërt të mundshme. A ndërmorët diçka në këtë drejtim? Tash institucionet, unë kam ngritë këtë çështje në çdo mbledhje të shtabit dhe në çdo mbledhje të qeverisë. Gjithmonë përgjigjja ka qenë po ndërmarrim masa, vështirë është të identifikohen, vijnë nga vendet jashtme, vijnë këtu. Mirpo, kishte një informacion se Maqedonia e Veriut është një prej dy vendeve si burim i lajmeve të rreme në nivel botror. Në nuk po flas për tu, po në Shtetet e Bashkuara të Amerikës lajmet e rreme vijnë nga Maqedonia e Veriut, edhe në gjithë vendet e botës. Dhe ju mund të paramendoni një lajm, një fluks i lajmeve të rreme që ka fuqi të arrijë deri në një skaj tjetër të botës, çfarë dëmi bën atje ku prodhohen. Prandaj mendoj se ka pasur shumë arsye që ka sjellur te kjo, nuk duhet të krijojmë stereotipe tani dhe të akuzojmë ja ata që shkuan dhe u falën në xhami e rikthyen virusin, për shkak se logjika e thotë se ata të cilët nuk i respektojnë masat infektohen, jo ata të cilët jetojnë dhe i respektojnë masat. Se për ndryshe, ne nuk duhet shkojmë as në punë, nuk duhet shkojmë as në supermarket, as në treg, as kund tjetër. Do vije koha dhe ka ardhur koha që duhet bashkëjetojmë me virusin edhe në punë, edhe në shtëpi, po edhe në xhami, edhe kudo qofshim. Tani keni lëcuar nga ajo, më mërmenja, keni pasur mundësi ti analizoni, do shta duhet koha që të keni ndonjë fakt bazuar në hulumtimet që do i bëni, apo jo ju me ekspertët e juaj për këtë gjithë këtë qytat, por tani besoj se keni ndonjë plan se si do e zgjidhni këtë çështje. Ende kemi numër të madh, zoti Osmani, doktor. Ende kemi numër të madh të prekurve. Dita ditës për shembull, ja, për dadhin prej gjej ishin afër 200, sot kemi 168, nëse nuk gaboj, apo 58. 103. 103. Po varësisht, domethënë se megjithatë kemi numër tre shifror, apo jo edhe kemi numri, raste. Numri është i madh. Absolutisht është i madh, edhe i numrit të atyre që ndrojnë jetë si rezultat i virusit gjithashtu është i madh dhe është për të shqetësuar. Atër, çfarë plani keni dhe si do e stoponi? Këtë që të mos hymë neve në valën e tretë, ende pa ender tretë të parën apo dytën, si po i bie kjo? Plani është respektimi i masave. Nuk ka plan tjetër që mund të kufizon përveç nëse njerëzit fillojnë respektimin e masave, deri sa të vjen vakcina dhe fillojnë njerëzit të vaksinohen. Në nënë, ideja e gjitha masave për ndërprerjen e COVID virusit kam për qëllim të zvaritin përhapjen, se ju nuk mund të ndalni, përveç sa ka hyrë më në vend, a i nuk ndalet, po ju duhet të zvaritni, të ngadalsoni, me qëllim që mos t'ju shkakton një numër të madh të infektuarve më në një kohë të caktuar dhe spitalet mos mund t'i përballojnë, në më thonë mos t'ju rritet ju amplituda me një herë dhe të ngulfaten spitalet dhe punëtorët shëndetësor mos të kenë mundësi si që ndodhi para dy ditëve kur klinika infektive më nuk pranon të pacient. Të qëtëtori e gjithashtu në gjendje ja zakonisht. Dhe e dyta është të zvaritni të bleni kohë derisa të del vaksina me qëllim që të fillon
që të fillon vaksinimi. Unë mendoj që tani nuk shof arsye më realisht për masa kolektive, restriktive, për orë policore, për shkak se virusi është më mbrenda. Ju nuk e ndani, është në familjet tona. Tash është koha të ruan se cili shëndetin e vetë, fillimisht. Maska, distancë fizike, higjienë personale. E shof se nuk përmendni testimin, falni që përmendet prej testimet. Kemi dy probleme. Kemi kategoritë të qytetarëve të cilët absolutisht asë që pranojnë testohen, nga se pranojnë si një grip të thjeshtë, madje nuk i japin kontaktet. Ne kemi edhe personat të cilët të shtaduan edhe vullnetarisht, ose si parandalim të testohen, nga ana tjetër ka pacientë të cilët janë të smurë, ndjen të smurë, por ja që algoritmin të mjeku am nuk e kalojnë, zotë Jospani, cilë është ajo porosi që ju duja... Ipni të me thënë, qështia, edhe qytetarve, nga se edhe paniku e bënd vetën, por besoni qështia, algoritmin nuk po kalohet lehtë, këto i temë të me thënë prej informacione dorës parë. Qështja testimeve është shumë specifike. Si tja bëjmë atë? Qështja testimeve është specifike. A keni edhe mjaftës testime? Asë një sistem shëndetësor, nuk ka qenë i përgaditur në botë, nuk ka qenë i përgaditur për një pandemi të tillë, që dinë se do ketë një koronavirus dhe duhet përgatit testet në numër të mjaftueshëm. Për gjithë kjo ka qenë surprizë, gjithë janë ballafaçuar me vështirësi, përfshi këtu Italinë, përfshi këtu Francën, Spanjën, Shtetet e Bashkuara, domethënë vendet më të zhvilluara në botë kanë pasur problemin e testimeve dhe problemin e menaxhimit me pandemin. Pa dashur të amnistoj edhe pse ne mund të lëvdrohemi nësa i takon numrit të testimeve vizavi vendeve të rajonit. Por çështja e testimit është shumë relative. Për shkak se unë shoh tendencën, ndonjëherë edhe mua më vjen them të testohem, të jem rahat. Mirpo ajo është rahati e rrënjshme, se një ju mund të testoheni dhe në moment të jeni negativ, po kush ju garanton se derisa bëni testin, nuk ju infektoheni dhe ju në moment nuk do dilni negativ, do dilni pas 3 dite. Ajo vetëm do ju jep ju një rahati të rrënjshme, ju do filloni të lëvizni lirshëm, të kontaktoni me njerëzit, të heqni maskën, a në fakt jeni në ndërkohë i infektuar. Prandaj them nuk është ajo roli i testimit është identifikimi i atyre që janë pozitiv, me qëllim që me një herë t'i futni në izolim, ose t'i shëroni nëse kanë simptome, bashkë me antarët e tjerë të familjes, t'i identifikoni kontaktet me cilët kanë pasur ata kontakt, dhe t'i futni edhe ata në izolim. Ky është roli i testimit. Mirë po, natyrisht, në një gjithmonë ka sfida në testimin, testimet jo gjithmonë janë të 100% sakta. Ne kemi njerëz që testin e tretë del pozitiv, dy tjerë. Edhe nuk mund të largoni prej izolimit. Dy tjerë. Mirë po, përderisa është në izolim, pavarësisht rezultatit, ai është e ka mbrojtur rrethin e vet nga infektimi. Nëse paraqiten simptome, atëherë natyrisht se do trajtohet. Po dua të them se edhe po testoni 2 milion njerëz sot, ju okay, do t'i identifikoni gjithë, do i futni në izolim, po kush garanton që pas një ore ose pas 12 ditëve do infektohen të njëjtit njerëzit. Mirë po, është mirë që ne, pavarësisht se tash ka spekulimet ndryshme, unë nuk kam argumente, po ka spekulime se vendet tjera filluan për një herë të tregojnë se nuk kanë asnjë rast. Dhe kanë filluar dyshimet se ndoshta i kanë zvogluar testet, ndoshta nuk i raportojnë, kanë ndryshuar protokolin se kush është i shëruar, kush nuk është i shëruar, për arsye të ndryshme, turizmi, lëvizja, kufizime të shumë. Ne nuk rëm në natë presion. Edhe pse ishim në periudh para zgjedhore, edhe pse kishim shumë presione të formave të ndryshme, nuk rëm në presionin e zvoglimit të testimeve me qëllim që tregojmë se ne nuk kemi virus. Pavarësisht se kjo, për shembull, ne jemi vendi i vetëm që ende kufit nuk i kemi lejuar. Ka vende që i kanë lejuar kufit me iden se nuk pas ka virus. Po dhe sikur dua momentalisht nuk do na lejojnë. Jemi në vend. Po, jo, dua të them që bëm mirë, pavarësisht imazhit negativ që krijon ajo në botë se te ne ka shumë një të pozitiv, mirë po është mirë që ne po i testojmë, bëjmë nga 1000 teste në ditë, identifikojmë nga 150 të cilët me 500 teste nuk do i kishim identifikuar. Jo. Ata 150 që i sot për shembull 103, të gjithë janë në izolim dhe llogaritni herë 10 vetë me të cilën kanë kontaktuar, ato janë njëmi vetë për momentin që shkojnë. Tash fitoj rasti një porosi, një shqarim për persona që janë në izolim nga se ndonjë antar i tyre është pozitiv.
dhe trajtohet në kushte shtëpiake. Ata nuk vizitohen tashmë nga epidemiologët, nga burimet sakta ju tregoj se tash janë të lodhur. Edhe epidemiologët kemi numër deficit dhe nuk pëmbrin t'i dalin do me thënë ndim gjithë atyre që ka nevoj, e aqë më tepër si që ishte dikur të shkohet në shtëpi, të meren mostra do me thënë edhe nga antarët e tjerë që ajo familje që është në izolim, do me thënë të di se antarët e tjerë janë të prekur, ajo tani presin, nëse nuk gabojt, kalojnë 14 ditë, nëse ka simptome, do i testojnë, nëse jo, qëndron ashtu apo? Shivni, ka... fillim qasja ishte që se cili... Se ma mërë me një që do ju ndjekë, si do mos ata që janë në izolim. Se cili që ishte në izolim, të bëhen anketimet në shpi, bile edhe trajtim nëse duhet, nëse ka nevojë kështu më radhë. Mirë po, tash numri i atyre që janë në izolim është mbi 10,000, nuk e di sakt, por është sigurisht shumë i madh. Është fizikisht e pamundur, as nuk ka epidemiolog në numër, as që kanë mundësi ata se cilin ta vizitojnë. Tash komunikimi bëhet me gjithë, po në përmjet telefonit kryesisht për të marrë informacione me kë kanë qenë kontakt, e kështu me radhë që pastaj të marrin të miret vendimi për të futur edhe ata në izolim. Ka informacione se jo të gjithë bashkëpunojnë, jo të gjithë japin informatat e duhura për të ikur izolimit. Ka edhe të tillë të cilët janë pozitiv, mirë po janë asimptomatik dhe kalon dita e 10, ata nuk kanë asnjë simptom, por nuk guxojnë dalin nga dhoma e vet dhe fillon një presion psikologjik, tentojnë të gjejnë mënyrë. Mirë po, fakti që nuk kanë simptom, ata nuk do të thotë që ata nuk do të infektojnë 10 tjerë pastaj kur dalin jashtë. Prandaj duhet këtu vetdia e njerëzve është shumë e rëndësishme. Bashkëpunimi i njerëzve është shumë e rëndësishme. Nuk ka mënyrë ju që të detyroni dikët ju tregon të vërtetën se me sa vet ka kontaktuar. Kemi provuar apo me aplikacionin i cili me Bluetooth do tregon se kë e keni pasur kontakt, ofër, po nuk po funksionon. Edhe një pjesë dërmuese nuk e kanë shkarkuar, e dy edhe ata që e kanë shkarkuar po të fikni Bluetooth-in, ai nuk funksionon, nuk identifikon atë që e keni pasur. Kurse ju në telefon mund t'ju tregon çfarë do informacioni se me kë ka pasur kontakt, nëse nuk e ndjen atë si obligim për t'i mbrojtur ata me të cilët ka pasur kontakt. Zotë Osmani, edhe një çështje tjetër, mi e këtë dini dhe vetë, i keni kolegë, janë të lodhur, janë shumë të lodhur, dhe kërkojnë, domethënë, një përforcim, qoftë në aspekt profesional, madje duke filluar nga mjek, ashtu edhe tek personeli mjekësor, më julët, teknikët e kështu me ratë. A e keni menduar se si do i përforconi këto? E dini dhe vetë, mos numëroj emrat mjekëve të cilët rotullohen gjatë ditë. Nga ana tjetër kemi mjaft mjek profesionist më të moshuar të cilët disi ikën nga gjithë kjo pandemi. Nuk u futën aty ku po futën gjithë mjekët. Shif, unë tentoj të kuptoj se cilin tash. Kjo është situatë, gjithë jemi njerëz, edhe ne që jemi mjek, edhe ne kemi familje, edhe ne kemi prind, edhe ne nëse infektohemi do i humbim më tafërt. Dhe prandaj kjo e bën edhe më madhështore punën e gjithë atyre të cilët me muaj tërë po luftojnë pa asnjë hezitim për të shpëtuar njerëzit. Kishte një spekulim në opinion, kinse unë kam kërkuar të formohet një komision për të kontroluar punën e tetë shtatorit dhe klinikës infektive. E lexova, nuk di qëndron ashtu, keni kërkuar ishte, apo jo, jam ishte, po, unë kam, jale, është e vërtet, po kam kërkuar për krejt për qëllim tjetër. Kam kërkuar formimin e një komisioni të mjekëve, jo komision të qeveritarëve politikanëve. Ose ju të shkoni atje? Për të verifikuar se si janë të mbuluar me njerëz qendrat e Covidit, të cilët trajtojnë pacientë me Covid. Sa është numri i tyre? Në sa orë ata në 4 orë kanë rotacionin? Në sa kanë rotacionin? A bëjnë rotacionet e mjaftueshme apo jo? Sa janë të lodhur? Sa janë të djegur? Mjekësia e një sindromin e burnout ose të djegjes. Janë burnout, isha aty i pashë, e pranuan edhe thanë edhe publikisht. Unë kërkova në një shtyllë të shofim për çdo qendër që trajtojnë pacientat si janë numrat, nëse është në rregull, në rregull. Në dy, a janë protokollet e njëjta të trajtimit si në klinikën infektive edhe në qendrat më periferike, se unë nuk dyshoj në punën e klinikës infektive se në fund fundit kush mund të jetë më i ditur se ata. Mirpo, apo aplikojnë edhe qendrat tjera jashtë Shkupit të njëjtat protokolle të trajtimit dhe nëntre a kanë pajisje të nevojshme për të mbrojtur. Unë kërkova këtë komision, po pastaj dikush e ka keqpërdorur këtë informacion, duke thënë se unë kam kërkuar komision për të kontrolluar punën e mjekëve, sikurse e kam nënshmuar punën e mjekëve. Absolutisht jo, pikërisht për të mbrojtur ata, për të parë se a ka motrat mjaftueshme, tani po mobilizohen nga qytetet tjera, vijnë atje
të gjithë jemi të angazhuar. Unë bëj kujdestarit e mija për zavënsuar kolegët, kolegët të cilët janë veç më pozitiv. Se të cili po tentojmë në format ndryshme, bile duke shkuar edhe duke punuar në për klinika edhe tash që s'jemi... Mira, mendoni tashti se gjithë pacientët që janë të shtrirë në spitalet, qofshin atët të qëtatorit, qoft në klinikën infektive, po edhe në mbar vendin, po e marin terapin e duhur, bashkohore dhe në suaza ose rekomandimeve të organizatës botërore të shëndetësisë. Sigurisht, ta shumë nuk jam kompetent për momentin për të dhënë atë informacion, mirë po jam i sigur që klinika infektive aplikon atë që dhe bota e një për momentin si protokollun, e kisha më rëndësi që atë protokoll të marin gjithë, edhe ata të cilët janë në manastir, edhe ata të cilët janë në Nohër, ose ku do tjetër që shërohen pacient. Atë do vjen koha, nëse vazhdon të zgjerohet, do vjen koha që ne do duhet t'i hapim edhe spitalet rajonale dhe të qyteteve tjera për pacient me COVID, dhe shumë më rëndësi që gjithë të trajtohen me protokollet të njëjta. Nuk kam dëgjuar nga Ministria e Shëndetësisë se ka mungesë barnave. Po organizohemi edhe në për klinikat tjera. Veçma edhe pse qendrën klinike kemi tentuar të arruajmë si të pastër nga COVID-i, duke i orientuar gjithë pacientët e të cilët kanë simptome në të qëtator dhe në qendrën, në qytet, spitalin e vjetër të Shkupit, qytetit të qytetit. Mirë po, ja, kemi në klinikën time, unë kam për momentin dy pacient që janë pozitiv, janë pacientë mi, dhe në çdo klinikë tjetër. Që do thotë se ne tani duhet të reorganizohemi, kalojmë në një fazë tjetër. Derim tani tentonim të mbrojmë qendrën klinike nga futja e virusit. Tani virusi është mërënda. Ne duhet tani të reorganizohemi të funksionim në kushte të prezencës e virusit mërënda. Duke e trajtuar se cilin pacient si mundësish pozitiv dhe mjekët të mbrohen sikur ata të cilet janë në klinikën infektive. Dhe më dhënë, është proces në levizje, është proces dinamik. Sigurisht se bëhen gabime gjatë rrugës, është më rëndësi që ato gabime mos kushtojnë jetë. Sa klinika, e kemi dhe me thënë ombrellën e klinikave, Karil, apo për ndryshe klinika e traumatologjisë reanimacionit, atyë ku janë anesteziologët, dhe me thënë, atyë ku janë të edukuar mu për këtë loj të trajtimit të pacienteve, ndoshta jo me COVID, për me gjithat, apo jo me tashmët respiratorët, ajo disi sigurisht u kursye përshka që të arsyeshme se është aty, ju lutem na shqaroni këtë se kemi shumë, dhe me thënë, dilema dhe pyetje të këtida. Nëse të kujtohet pandemija e 2010, e kem bulluar ti aso kohë, ishte një soj pacientë që të përfundojnë në respiratorë. Mirë po aso kohë, kishte vetëm një qendrë në Maqedoni për shërim të pacientëve me respirator, ishte kjo që e quajnë ju Karil ose qendra intenzive. Kurse në klinikën infektive nuk kishte asnjë respirator dhe nuk kishte qendrë për respirator. Gjatë pandemisë e krijuam. Dhe ajo qendrë që u krijua atëherë tani përshfrytëzohet për trajtimin e pacientëve të cilët janë me COVID-19. Dhe prandaj them është mirë dhe fat që e kemi tash atë qendrën infektive dhe mund ta mbrojmë qendrën intenzive në klinikën e kirurgjisë për pacientë të tjerë. Se po që se futët virusi në këtë qëndër intenzive, atër nuk do keni më vend për t'i trajtuar pacientët tjerë të cilët pësojnë në ndeshje, pësojnë nga sëmundje të tjera, për shak se ju nuk mund t'i lini anash këto pacientë. Thashtë, nëse ka një moment të mirë në këtë pandemi, është që ajo qëndër që u krijua në 2009-2010 në klinikën infektive, tani është bërë shtylla e luftës kunder pandemisë. Unë shpresoj se do mundemi të arruajmë qëndrën klinike nga përhapja e virusit, mirë po si që shohë, ne do duhet të riorganizohemi, të funksionojmë në kushte të prezencës virusit. Eventualisht vala e tret ose vala e ashtu quajtur e shtatorit, tash keni përvoj me gjitha 3 muaj dhe tani nuk e di se kush, se apo jo si duke do kemi zgjedhje, për çka edhe do flasim për protokollin se si do mban zgjedhjet aty ka fundi i bisedës.
Keni ndonjë plan më afatgjatë, eventualisht se këto lëshime që eventualisht i keni bërë ju, qoftë si institucione shëndetësore, qoftë si Ministria e Shëndetësisë, qeveria, apo edhe ndoshta mjetet, edhe ne qytetarët, e kështu me radhë, të përgatitur? Apo, a mendoni se do jemi më të përgatitur për valen e? Fillimisht nuk e di a mund t'i quajmë vala e dytë, e tretë, për shkak se kjo sigurisht është vala e parë, nuk besoj që ne kemi kaluar të parën, që është çështje interpretimi. Tash ka disa teori. Gjitha këto janë parashikime, askush nuk e di saktë se nuk ka kaluar në përkëtë situatë. Në një është se nëse arrim diku 20-30% njerëzve të infektohen, ato njerëz të infektuar pastaj bëhen pengesë ndërprerje të zinxhirit përhapjes. Për shkak se ju nëse e keni kaluar, ju më nuk përhapni smundjen. Dhe pastaj krijohen këto shtyllat ndërprerjes ose pikat ndërprerje zinxhirit dhe pastaj ai nuk përhapet më. Krijohet ai imuniteti kolektiv. Ky është një version nëse do shpërndahet shumë. I dyti është nëse nga shtatori vjen vaksina, edhe atëherë do krijojmë imunitetin artificial në të njëjtën mënyrë, duke ndërprerë zinxhirin e përhapjes virusit, dhe e treta është mos kemi as imunitetin kolektiv, as ato artificial, po të zvarisim kështu pandeminë me nga 50-100 raste deri në fund të vitit. Unë mendoj që do jemi të përgatitur në disa aspekte. Në një, njerëzit do jenë më të përgatitur, në aspekt se në fillimisht gjithë ishim të befasuar nga kjo, nuk dinim, ishim të nështruar lajmeve të rreme. Tash më besoj që lajmeve të rreme nuk mund të kalojnë, se nuk ka më një familje që nuk e njef dikën, që nuk e njef. Fillim, nëse ju kujtohet në rjetët sociale, ajo a njif një dikën. Tashmë nuk është ajo. Se cili njef dikën, bile unë tash është rritur numri atyre se ti di që kanë vdekur, kurse unë i kam njohur ato. Prandaj them do jemi më të përgatitur se njerëzit janë më të vetëdijshëm, kultura e mbajtjes maskave do bëhet ndoshta pjesë e jetës tonë, po natyrisht edhe institucionet kanë mësuar nga eksperjenca për të organizuar dhe për të vepruar në kohë. Tre muaj rresht i kemi dëgjuar gjithë i dëgjojnë shumë teori, i pen mjete materiale për të pranuar se jemi me Covid e kështu me radhë, por këtë do e lëmanësh nga që e keni sharuar mjaftë shumë edhe në rjetet sociale, po ndoshta edhe në mediat e tjera. Mua më intereson një gjë, keni marrë mjaftë donacione nga vendet e jashtme për të ndihmuar apo jo qeverinë tonë për të menaxhuar këtë situatë. Flitet se një gjë e tillë ndoshta nuk do të ndodh edhe në sena kap vala e dytë. Nga ana tjetër, kush ku si shpërndat dhe në bazë të çfarë kritereve i shpërndata? Mund ta bëni publike? Kështu, unë mendoj që kem sekretariatet për çështje europiane, jo pse jam unë udhëheqës, dua të lëvdoj të punësuarit atje, vërtet kanë bërë punë shumë të madhe gjatë kësaj periudhe, pa ndërprerje, duke komunikuar me vendet të tjera të botës, për shkak se nuk ishte kjo se lexoja unë nëpër rrjetet sociale, ja këta kërkojnë ndihmë. Nuk ishte çështja se a kishim ne mjete financiare. Sigurisht se si shtet ne kishim mjete financiare për të bler, po ju nuk kishi ku i bleni, për shkak se kishte gar për respirator, kishte ndërprerje të zinxhirit transporti. Edhe maska nuk kishim ku të gjejmë, lere më gjatë atyre. Nuk kishte ku blehet për shkak se vendet e mëdha i mirnin para me nesh me çmime më të mëdha. Dhe prandaj si sekretariat, si qendër, se jam edhe koordinator për ndihmë nga jashtë, vepruam shpejt duke dërguar letra, komunikime me telefon me secilin vend botës për të kërkuar ndihmë. Dhe mendoj që këtu dëshmua solidariteti i vendit. Ai shpërndat në mënyrë të barabartë dhe në bazë të atyre që u kanë kërkuar apo ashtu siç keni menduar se duhet. Unë fillimisht formova një trup. Se më duhet të qeliroj shumë shpejt. Formova një trup pune nga disa institucione, të cilët kanë punuar në bazë ditore. Pastaj të gjitha këto pajisje i kemi dërguar në magacinat e Ministrisë Mbrojtjes dhe Drejtorisë për Mbrojtje dhe Shpëtim, kurse pastaj distribuimi e ka bërë Ministria e Shëndetësisë, varësisht prej, ashtu që ne në shpërndarje nuk kemi marrë, për mua ka qenë me rëndësi të bi. Nuk ju informojnë ku i shpërndaj? Nëse unë kam kërkuar që të bëhet evidentim, për shkak se nuk dua nesër të spekulohet me atë dhe njerëzit nga sekretariati bëjnë regjistrimin në detaje se ku i shpërndon Ministria e Shëndetësisë, mirë po nuk mirem aktivisht për të vendosur se kush ku duhet të shkohet, për shkak se nuk është puna ime, është e Ministrisë së Shëndetësisë. Zoti Osmani, 15 korik, zgjedhje, jashtë zakonshme apo jo parlamentare, besoj se ashtu edhe do mbahen, por jo zyrtarisht ende, nuk do them se kemi zyrtarisht, si pas cilit protokoll,
Tani keni, domethënë, reagime të shumta, qoftë nga qytetarët, qoftë nga edhe apo jo edhe parti politike, po tham se nuk do preki çështje politike shumë, nga se aspekti shëndetësor më intereson spaku në emisionin Provita. Me çfarë protokolli dhe sa ato do të jenë të sigurta për shëndetin e qytetarëve, nga se shumë kush thotë se si do dalim zgjedhje apo jo, kemi virus apo jo, kemi Covid, pandemi dhe tani për zgjedhje, për shkak të interesit të tyre, të partive politike, po organizojnë zgjedhje dhe nuk mendojnë për shëndetin tonë. Absolutisht i kuptoj qytetarët, edhe jam friguar këtij keqkuptimi, jemi friguar këtij keqkuptimi, edhe nuk e kemi pasur të lehtë të folim për zgjedhjen në kushtet të rritjes numrit edhe të vdekurve. Mirë, po për ne ka qenë kjo temë imponuar, se ne jemi vendi i vetëm në botë i cili nuk kemi parlament, edhe ato pa fajin e askujt, për shkak se u shpërbë në 12 shkurt atëherë kur nuk kishte pandemi, për shkak të zgjedhjeve në prill. Ne nuk kemi parlament dhe ne kemi qeveri e krijuar për zgjedhje, të ashtu quajtur të përzhinos, e cila nuk është funksionale për të luftuar pandeminë. Ajo është bërë për të organizuar zgjedhje, jo për të luftuar pandeminë. Dhe tash në kushtet mungesës parlamentit, një qeverisë zgjedhore, elektorale, ju duhet luftoni pandeminë. Prandaj u imponua nevoja që të kthejmë institucionet me legitimitet të plot politik për të luftuar jo vetëm këtë pandemi, por kemi sfidën edhe po kemi edhe sfidën e fillimit negociatave me Bashkimin Evropian tani shtator tetor dhe aty duhet një qeveri e plot fuqishme politike për të marrë vendime të duhura që të ecim përpara. Prandaj ne duhet balansojmë tani nga pandemia dhe nevoja e domosdoshme për mbajtje të zgjedhjeve. Ajo çfarë ishte me rëndësi për ne që të arrihet konsenzus, që mos shkojmë një parti del në zgjedhje, një parti nuk del, se kjo do e thellonte situatën, do krijonte krizë politike, që bashkë me këtë shëndetësore dhe ekonomike, do e plotësonte rrethin e të keqës në këtë vend. Ashtu që dukshëm dje kemi qenë aktiv gjithë dhe arritëm sot të arrihet një konsenzus që të zgjedhjet mbahen në 15 korrik. Domethënë do mbahen zgjedhjet. Zgjedhjet po. Si do dalim në zgjedhje? Fillimisht shëndeti para se gjithash. Komisioni i shëndetësisë ka përgatitur veç më aso kohë një dokument se si duhet të duken në zgjedhjet në kushtet pandemisë. Unë mendoj që këto ditë duhet plotësohet ky dokument edhe me ekspertë të tjerë, të cilët mund të kontribuojnë, që të kemi një dokument gjithë përfshirës në konsultim me Komisionin Qendror Zgjedhor dhe me gjitha institucionet relevante, që të bëjmë një protokoll për të mbrojtur njerëzit. Kishte sot një deklaratë mirë të kryetarit të komisionit, i cili tha nuk infektohen ata që votojnë, po infektohen ata që nuk respektojnë masa. Dhe kjo vlen për çdo sferë të jetës. Nuk infektohen ata që shkojnë në treg, por infektohen ata që shkojnë në treg pa maska. Nuk infektohen ata Fushatë zgjedhore, ju lutem. Flas për ditën e zgjedhjeve. Sa i takon fushatës, unë mendoj që rekomandoj në këtë periudhë zgjedhore nuk besoj që do ketë tubime. Eventualisht të rinë të mos. Tash tubimet organizuara nuk pres të ketë, mundet për shembull një tubim nëse është ja me karik në cilën është siguruar distanca, 100 vetë të mblidhen në karike me distancë 2 metra, nuk është edhe jashtë protokolleve, nëse ata gjithë mbajnë maskat. Mirë po, tubime ku njerëzit qëndrojnë në këmbë, njëri prej tjetrit, pa maska, është i rrezikshëm dhe nuk besoj që duhet të organizojmë parti politike, po do presim komisioni si do e regulon këtë protokoll. Të kemi një kimik të gjithë, apo... Tash mendoj që se është problema, në radhë paru nuk do pranoj nëse dikush para meje ka nënshkruar ose ka dalë në zgjedhje. Sigurisht edhe kjo çështje duhet trajtohet, pastaj pritja në rend dhe jo rastësisht ne bile kemi kalkuluar nëse presin gjithë rend dhe votoj një vot do zgjat 5 minuta, kjo do të thotë se ju duhen më shumë orë për të votuar, që të kenë mundësinë gjithë. Prandaj edhe zgjatur deri në ora 9, jo në ora 7, por zgjatur në 3 ditë. Nuk do votohet tani në një ditë, por në 3 ditë. Në ditën e parë do votojnë ata të cilët janë pozitiv, pastaj ata të cilët janë në izolim, mendoj në shtëpitë e tyre, po të votojnë pas smurit kronik, po ata që janë burgosurit, e kështu politikë, ushtarët e kështu me radhë, që të ndajmë në sa më tepër kohë që mos të ketë grumbullime. Mendoj që nëse respektohen masat nga partitë politike, respektohen masat nga njerëzit, mendoj që mund të kemi një proces. E di se jeni duke shpejtuar, ju lutem përmendet ushtrit, mu kujtua me njerë, u paralajmua se do të kyqet edhe ushtria për... Ushtria ka qene... Ju vetëm për zgjedhje, ju kthej tani prap tek kontrolat dhe... Për zgjedhje nuk besoj se për shkak se ushtria ka drejt të angazhohet vetëm nëse ka një në gjendje të jashtëzakonshme, me një vendim ligjor,
dhe ka qenë angazhuar gjatë gjithë kësaj periudhe të gjendjes jashtëzakonshme. Ka dalë në rrugë ushtria, ka ndihmuar policinë nëpër punkte të ndryshme gjatë kontrollimit të orës policore. Tani kohët e fundit ka ndihmuar Ministrinë e Shëndetësisë në ndarjen e vendimeve, për izolim dhe ndihma të tjera. Dhe me thënë, këto ishin ato, se disi ju shpekulua shumë shka se ja ushtria për këto ditët e fundit po flasë. Problemi është ajo që të regovat, kur keni 100 të infektuar dhe shumë zoni se cilin me 10 kontakte, ato janë 1.000. Ju duhet merni 1.000 vendime të dërzoni në shpi. Se ata po se morën vendimin, pasaj nuk keni mundësi për t'i sankcionuar nëse levizin nga shpia. 1.000 nuk ka inspektorati i shëndetësis 1.000 vetë, që të ndajnë në përshpia. Prandaj ju duhet ndihmë nga policia, ndihmë nga ushtria për të shpërndarë këto vendime. Krejt për fund, Osmani, një apel që kishi dashur të ndani me shikuesit e provitës, por një apel ose një thirrje që del nga shpirti juaj si mjek, nga opinioni jo jashtë asaj një politikani, ju lutem, si një mjek në adresë të shikuesve të provitës për seriozitetin e parandalimit dhe ndërprerjes zinxhirit, se shumë kush ende nuk beson. Atë që e thash edhe gjatë emisionit dhe po e përsëris në kohë të fundit. Tani është koha kur secili duhet të mbron pragun e shtëpisë vet. Secili duhet të ruan mos të futet virusi në shtëpinë e vet. Mënyra për të futur virusin në shtëpinë tuaj është nëse ju nuk respektoni masat, dilni, kontaktoni njerëz dhe ktheheni në shtëpi dhe infektoni prindin tuaj, infektoni familjet, fëmijët tuaj dhe në një mënyrë bëheni përgjegjës për atë që mund të ndodhë në familjen tuaj. Prandaj tani gjithçka është fokusuar te individi, te vetdia e tij për të mbrojtur veten dhe familjen e vet. Nuk ka kush tjetër mund të mbron shtëpinë tuaja përveç se ju vet. Kurse masat për të mbrojtur nuk janë edhe as të vështira. Të mbani maskë pa nevoj, mos të rini me njerëz, për shkak se edhe të silleni sikur se cili me cilin takoheni është infektuar dhe ju vet jeni të infektuar. Kur të smuremi, qëndrojmë në shtëpi? Absolutisht se apo shkojmë drejt në spital? Shumë kush nguron shkon në spital nga se kanë frikë fatkeqësisht. Kjo është rrezikshme, domethënë ju rrugës deri në spital, në hyrje të spitalit, cili do spital mund të infektoni disa njerëz duke qenë vetë pozitiv. Prandaj është në rëndësi të komunikohet që ata pastaj me telefon t'ju tregojnë se si duhet dhe ku duhet të orientohen. Edhe shumë çështje tjera dhe shumë pyetje tjera, po megjithatë faleminderit që ndat kaq kohë, që t'jeni sonte me shikuesit e provitës dhe normal me ekipin tonë të provitës, të cilët gjithashtu pandeprerë kanë funksionuar ca në teren, ca në studio. Dhe të Osmani, ju faleminderit edhe një. Faleminderit shumë, ju përgëzoj për punën që keni bërë gjatë kësaj pandemie. Besoj që gazetarët bashkë me punëtorët shëndetësorë dhe punëtorët e sigurimit kanë qenë ata të cilët në vit part frontit për të luftuar këtë pandemi. Shpresoj se edhe do na testoni shumë më shpesh, ende si mi testuar. Ju faleminderit, ju faleminderit. Po. Dhe sigurisht se ju falemderoj edhe juve shikues të nderuar që gjatë gjithë kohës keni qëndruar me emisionin Provita. Shifemi të hënën e ardhshme. Deri atëherë që ndroni, respektoni masat e rekomanduar nga ekspertët dhe besoj se të gjithë do e kalojmë edhe këtë pandemi sa më lehtë që mundemi. Pra, miru pashë.